Përshëndetje, po ndiqni edicionin e lajmeve në Agjencinë Telegrafike Shqiptare. Qeveria miratoi të mërkurën buxhetin afatmesëm për periudhën 2011-2013, një buxhet që u vlerësua nga kryeministri Sali Berisha si leva Arkimedit për shndërimin e Shqipërisë në një vend të zhvilluar brenda vitit 2017. Berisha bëri me dije se buxheti afatmesëm mbështet të gjitha akset rrugore nga veriu në jug, në funksion dhe të zhvillimit të turizmit. Sikurse do të jetë një mbështetje e fuqishme dhe për fermerët, në mënyrë që produktet e tyre të njihen në mbar botën. Kryeministri u ndal dhe tek zgjedhjet vendore të 8 maj, duke garantuar se ato do të jenë të standardeve evropiane. Kryetari i Partisë Socialiste ka deklaruar të mërkurën se në kushtet e krizës aktuale, zgjedhjet e 8 maj do të ishin absurde. Rama tha për mediat se Partia Socialiste është e gatshme për dialog dhe kompromis, për të ndihmuar përdaljen e vendit nga kriza politike. Nga ana tjetër ai përsëriti se rezistenca paqësore do të vazhdojë nëse regjimi nuk të rriqet nga rruga antikushtetuese dhe antidemokratike ku është futur. Asnjë parti politike nuk ka dorëzuar deri më tani në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve emrat e antarëve të komisioneve të nivelit të dytë për zgjedhjet vendore të 8 majit, ndërkohë që afati ishte 24 janari. Referuar këtij fakti, kryetari i prezencës së OSBE-s në Shqipëri, ambasadori Uofarth, ka theksuar se shqiptarët dhe partnerët ndërkombëtar presin që zgjedhjet për organet e qeverisjes së vendore të zhvillohen në 8 maj, ashtu siç janë dekretuar nga presidenti i Republikës. Vetëm 15 minuta ka zgjatur dëshmia e prokurores së përgjithshme Ina Rama përpara komisionit hetimor parlamentar për ngjarjet e 21 janarit dhe më pas është larguar pa u përgjigjur pyetjeve të anëtarëve të këtij komisioni. Sipas saj, në këto kushte kur një çështje është në hetim, kryeprokurori nuk mund të nështrohet një seancë pyetjeje. Anëtarët e komisionit parlamentar deklaruan se objekti i hetimit të këtij komisioni është funksionimi i institucioneve para, gjatë dhe pas demonstratës së dhushme të 21 janarit, ata e cilësuan flagrant largimin e kryeprokurores, si pas tyre refuzimet të tila janë braktisje të detyrës. Presidenti Bamir Topi nuk do të paraqitet për të dëshmuar në Komisionin Hetimor Parlamentar për ngjarjet e 21 janarit. Spiro Peçi, këshilltari juridik i presidentit, ka deklaruar për mediat se kërkesa e Komisionit Hetimor që kreu i shtetit të paraqitet për të dëshmuar në tre shkurt, është në shkelje të ligjit. Sipas tij, presidenti në dallim nga funksionarët e lartë të shtetit, nuk i lejohet të paraqitet para komisionit, gjykatës apo dhe prokurorisë. Peçi konsideroi në shkelje të hapur me ligjet e vendit dhe kërkesën e komisionit për marrjen e tabulateve telefonike. Stefano Farabi, drejtori i përgjithshëm i Intesa San Paolo Bank në Shqipëri, është prerur optimist për zhvillimet në sistemin bankar shqiptar. Në një intervistë për ATSH-n, ai e konsideron Shqipërinë si një vend në zhvillim, që zotëron potenciale shumë të mira për të shfrytzuar dhe nxitur zhvillimin e qëndrueshëm të saj. Farabi flet dhe për konkurrencën në tregun bankar shqiptar, ku numërohen 18 banka, 17 prej të cilave të huaja. Ai argumentoi se numri i madh i bankave justifikohet nga fakti se Shqipëria gjatë 10 viteve të fundit është rritur shumë, dhe kjo rritje nuk ka kaluar pa u vënë re nga investitorët e huaj dhe ata vendas.